comentários, liga os criadores dos outros, mesmo, por mim. Próximo vídeo diz, caminhar digital, campeão do chão, não são para onde deixo, para mais buscar na verdade, junto com o vídeo, e tive que contar aqui na Curva aí. Tem a diligência que não deixa de ver, é virtual, e eu vejo uma gama esportiva, por eletrodiquista. Tudo é da andada de chapada, para mim, acho que nga mesazhi se sinqisuar që ishte përcjellë dhe ta i pamë në qëjtë i Ivanovic, të cili e ta që të ndeshje të vetëm politikisht mund të duhet të shikohet, sepse në gjë në kushën e vetë, për të pikët janë më të rëndësishme se ky aspekt. Ka kaluar shumë po që nga ndeshje e fundit në dy ekipeve, dhe të doja që të doja shumë që në ta në kushën e lojës dhe pasur të parasysh dhe urejtë që ka mësuar në gjithë vende për të cilin e ikim fair play dhe paqe, për kjo të jetë një nisje në bankë, të dobija kombet dhe të shumë një për të tonë konflikte. We should play the game of French. Dhe në të luajmë lojën e misis dhe jo të luftes. I invite you all to play a game of friendship.